Cili nga artistët meshkuj ka orientim tjetër seksual? Pra pëlqen meshkuj, ti e di shumë mirë. Nuk e kam ide. Okay, që m'ka gjetë, mu duhet qëtë e burrat këtu. Ashtu, vazhdo. Për të pyetur një vet, të betojmë sinqerisht, do të ja afroj kontratën, por nuk e kam aberin fare, nuk e di. Nuk e di. Sepse por nuk e di, sepse nuk e di se ç'mund të bëj një artist në jetën e tij private, se mos mund të rri me pishtar nga mbrapa. Okej, okay, mirë se të çunat ndoshta është pak e rënd. Po te femrat.